E këto duhet të bëhemi bashkë, ma tepër. Po, e vërtet. Ilia, me ndonë që mbase kjo veç festat janë që përmbajnë gjallë këtë anën mes njëni tjetrit? Po, në thashtë që në fillim, Ramazan edhe Bajrami vetëm kam bejtë. Festa vitit ri, do me thonë, nuk është që... Vitin e ri është pak më ndryshe. Po, vitin e ri është pak më ndryshe, mirë po Ramazanin, Bajramin, për shumë Bajramin s'po presë dhoni më ardhë, të regoj drejtë. Sepse di që ose shkoj të familje em, ose vinë këto, kom e nejtë, kom u taku me njerëzë. Për ndryshe, në Ramazan niftar aty këto najherë, mirë po, po. Shqyqës që është Ramazane edhe Bajrame për nga bashkon. Mirë po me ndojë që nësi shoqëri ishdo është na medalj une të krejt këta edhe këtë që në të nga po që me hi këta krejt edhe mu këtuj që shukon që kjo farë me ardë, me shku. Mirë po, problem prapë. Po. Së të regoashe? Po, më falëshë. Ustani? Pajtona dhënë me Elin, por nuk e kuptuar qysh kanë me hek. Që të bëdu me hek këta dhe tash me shku edhe marrë dhe me shku. Që të zhdukjen, shuarjen, zhbejen. Se dhe shami thonë Elin na të në ditën për rina që të tash e me dakë. Që kjo tash është arsujetimi i njerëzve që ndodhë. Që kjo është interesant tash. Po që edhe se kena nejtë të në ditën qa me dakë. Por rina që të pëmënej që njerëzit e vetë arsujetojnë një qëllim. Edhe mendoj që nashta nuk duhet me po qëto, edhe pse i në në punë, i një dalje, një diqka e mishrën atë që shnin tonë, për në edhe me dalje në kafe në për punë. Besniku shumë mirë e thamë, edhe sot nëse shkon të ikonë, ka me thonë, po vjen mu livdu, ose të bulizojnë, se po si lë shmirë, edhe për këtë arsujet ashtë i ik fjallë, i ik thashtë të themeve, edhe nuk dojnë rrën vetë. Kë bulizimi shumë është shprejt ashtë kove të fundit, nuk po kanë qenë për para, nuk ka qenë. Nuk ka qenë që këtë bullizim. Tani nuk e dipëse orëtë bosh i shprehi, nuk e dipëse. Po, nga gjemua, dhe shumë shpeshe përmandim edhe në emisionin të mundomi që me ngritë zonin për këtë piesë, po që definitivisht është shumë i shprehur. Tani e këmë dëgjua dhe një piesë, pak sa është që shalake, thojnë, nëse e pretë musafirin më rëllë shumë, a i mos të vjenë. Mja këshur qeherën po thua. Jo, një person që nuk donë musafir, qysh me inalë musafir të është këshur i shtremt edhe ma nuk dvinë. E këmë dëgju shpesh që të frazë në për qështu intervista atë njerëzve, adin, të ishin, pala i presë me sy shtremt, voksa, në shesh që i pysin njerëzit. Një grupë atë përgjith ta, unë e thasë kam që atë musafir, bile qaj që më vjenë, e këshyri shtremt që mësë më marrë ma. Shumë keqë, kur të vjenë dikush në shpe, pa marrë para syshë, kur të ka arë, nuk banë ashtë. E vërtejë. Nuk është shumë, nuk është e mirë që eqë. Ti e pesë brapsë, jam shelderën. Kur të vjenë shpe, dhe më thonë... Kjo është qëllimi asaj grusë që e ka thonë. A mundët me kone dhe kjo arsua që nëse ti nuk shkon asë njëherë me nejtë e kata, ma ndë edhe ata thonë, s'po shkojmë se, po dojnë është ta me shku asë na. A i që nuk shkon në kërkun, a i zdonë musafir, edhe për që ata nuk shkon, se nëse i shkon e din që kam jardë. Po, e shkur të shkërë. Dërsa fetarisht, profetë ju në pacja qofën bitë, në ka thonë se për shku musafir, do t'i shkosh ati që nuk t'vjen. Apo? Sepse këti që t'vjen... Për i notë, ja? Jo. Jo, për të njërë që i sytë. Për të njëllë, për të njëllë, dhe ma thonë vizitat për të njëllë. Se këti që t'vjen, do t'thotë, e ki... Po dhe se nuk e lënë dërgjegja tani, dy që shkipo më vjenë të në kohërën. Edhe si e këthem borgjën që po vjenë, po kur i shkon ati që nuk vjenë, atëherë ti e na e përsi, do më thonë, dhe nëzitë edhe ai që nesër martë të ti. Po sigurisht, po edhe ajo është shumë e vërtetë. Mi po edhe këto e di që kur një shpi ka pleqë të moshuar, ka ma shumë musafirë. Po, pse? A është ke përshka kësë gjeneratë të rria në bashkë? Gjithmonë mas pleqve, shkojnë ma shumë musafirë, është e vërtit. Po, por që ta si taj me vjerri. A kemi një telefonat, minu më nxese. Hajde, spedi, ka shumë telefonat, atë përmandej përshkëputën. Po blokohet në regull, të shohem nëse do e kemi se shpejti. Da, unë deshta me shtua dhe një sen kur një musafirë, ditën e parë që shkon është mik, ditën e dytë është barë, ditën e tretë është i tepërt. Duhet në aforizma të plot të lirë.